E për të mësuar më tepër rreth kësaj dosje, po edhe se çfarë është duke ndodhur në seancën gjyqësore ku ditën e sotme kanë dalë para togave të zeza 28 të prangosurit e këtij operacioni për trafikimin ndërkombëtar të lëndëve narkotike, do të lidhemi në këtë moment edhe një herë me kolegen Gjensila Kodra, e cila ndodhet pranë GKK-s. Gjensila, të përshëndes, çfarë është duke ndodhur në këtë çast, a është duke vijuar seanca gjyqësore ndaj 28 të pandehurve dhe çfarë detajesh të reja ke për këtë dosje kaq voluminoze? Përshëndetje sërish Fabiola, prej gati 30 minutash gjyqtarja e gjykatës së posaçme Irena Gjoka është tërhequr për marrjen e një vendimi. Kjo seancë gjyqësore ka zgjatur për gati 5 orë me radhë, duke qenë se më herët ka pasur dhe një ndërprerje për gati 30 minuta me argumentin se avokatët mbrojtës nuk kishin njohur me pretendimet e ngritur nga organi akuzës nga prokuroria e posaçme SPAK ndaj klientëve apo të mbrojtërve prej tyre. Nga ana tjetër, duke ju referuar edhe burimeve, mësohet se brenda seancës të zhvilluar me dyert të mbyllura, është pohuar nga ana e prokurorit të Vlorës, Maksim Sota, i cili është dhe pjesë apo i akuzuar i kësaj dosje me argumentin se ka jetuar, paktën sipas një prej dëshmitarve të mbrojtur të drejtësisë, ka jetuar në një banesë me qira me njërin prej personave të akuzuar për trafik droge. Akuza ndaj tij është ajo e shpërdorimit të detyrës dhe si pas vetë prokurorit Maksim Sota, nuk janë bërë, ka akuzuar në fakt prokurorët e SPAK, Dritan Prenqin dhe Vladimir Marën, se nuk ka të dy këta persona, të dy këta prokuror, nuk kanë kryer hetimet të theluara, duke kërkuar në fakt edhe një masë më të butë sigurie, sepse paktën në mungesë aty është vendosur masa e sigurisë ajo e arrestit shtëpiak. Ndërsa në seancën e zhvilluar këtë diel, ai ka pohuar se në dosjen voluminoze, nga ana e dëshmitarve të mbrojtur të drejtësisë, janë përmendur edhe emra të tjerë apo prokuror të tjerë, qoftë edhe të SPAK, të cilët kam pushuar çështjen ndaj personave të akuzuar, por që në sajt të këtyre argumentve, prokurori Maksim Sota shprehet se nuk është kryer një hetim më i thelluar nga ana e prokurorisë së posaçme SPAK. Në fakt, në dosjen voluminoze, një pjesë të cilës ABC ka mundur ta siguroj, thuhet se konkretisht Maksim Sota, sipas njërit prej dëshmitarve të mbrojtur, ka jetuar në një banesë me kreun e këtij grupi kriminal të trafikut të lëndëve narkotike nga Shqipëria drejt Italisë, konkretisht me Ilirian Duçellarin, i njohur ndryshe edhe me emrin Lani, mund themi, apo me një identitet të cilin antarët e këtij grupi e thërrisnin shpesh. Por nga ana tjetër, në këtë seancë gjyqësore, vetë prokurori Maksim Sota ka mohuar që të ketë njohje apo lidhje me këtë antar apo me kreun e grupit kriminal dhe duke ju referuar burimeve ka dorëzuar si provë në një certifikat të kësaj banese, në fakt me pretendimin dhe me argumentin se pikërisht kjo banesë është e vëllait të tij. Por nga ana tjetër, këto pretendime të prokurorit Maksim Sota janë hedhur poshtë nga dy prokurorët e SPAK, duke pohuar se kanë prova të mjaftueshme që e implikojnë atë me argumentin se ka pasur, prokurori Sota ka pasur djeni që Ilirian Duçellari jo vetëm se ka njohje me këtë person, por ka pasur djeni që Duçellari merri me trafikun e drogës. Pikërisht për shkak të kësaj njohje është ngritur dhe akuza e ajo e shpërdorimit të detyrës për të cilën është caktuar në mungesë masa e sigurisë arrest shtëpie. Po e njëjta masë sigurie është kërkuar edhe nga dy prokurorët në seancën e sotme, gjë për të cilën fakt pritet të shohim dhe vendimin e gjykatës që do të marri për të gjithë personat e akuzuar. Nga ana tjetër, Fabiola, në dosjen e siguruar thuhet cilësohet më saktë edhe roli i dy ish truprojave të dhe ish dy oficer policie të ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahirit. Konkretisht bëhet fjalë për veprimet të cilat janë kryer dhe hetime që janë kryer që nga viti 2016 ku ka nisur dhe hetimet për këtë trafikim të lëndëve narkotike. Konkretisht për Hekuran Markun dhe Agustin Deda. Aktualisht këta personat paktën duke ju referuar dhe burimeve zyrtare tashmë nga ana e prokurorit
prokurorisë së posaçme, i është kërkuar autoriteteve të Spanjës për t'i vënë në dispozicion SPAK dhe kërkesën që këta të fundit i kanë dërguar për të vënë në pranga të dy këta persona, duke qënë se në sistemin Teams apo dhe nga gjitha veprimet që kanë kryer deri më tani rezulton se të dy këta persona ndodhen së fundmi kanë qëndruar në Spanjë. Bëhet fjalë në fakt për një veprim, duke ju referuar edhe sigurisht të gjitha në të gjithë këtë dosje voluminoze, të gjitha këto raste në fakt dhe trafikimet e lëndëve narkotike, pjesa më e madhe e tyre janë zbuluar sigurisht tashmë dhe janë ndihmuar dhe autoritetet qoftë ato shqiptare apo ato italiane, në saj edhe të pesë bashkëpunëtorëve të drejtësisë. Konkretisht bëhet me dije se të dy ish oficerët e policisë, si Hekuran Marku ashtu dhe Agustin Deda akuzohen se në 21 dhjetor të vitit 2016, lidhur me një sasin, në fakt, kanabisi, por të dy këta persona, dy ish truprojat e ish ministrit të brendshëm Sajmir Tahirit, në bashkëpunim me 5 persona të tjerë, të cilët të 5 ka persona ishin shtetas italian, pak në duke ju referuar dhe kësaj dosje, akuzohen se kanë trafikuar 1.016 kg kanabis sativa nga Shqipëria në drejtim të Italisë, por nga ana tjetër, si pas dëshmitarit të mbrojtur, këtë sasi narkotike, këtë lëndë narkotike, ata ja kishin sekuestruar më herët, Fiqeret Seferit dhe Ferhat Ajdinit, janë po ashtu edhe dy nga personat bashkëpunëtor të drejtësis. Nga ana tjetër, në fakt pohohet se konkretisht duke ju referuar edhe dëshmitarit të mbrojtës që është Ferhat Ajdini, thuhet se Hekurani, duke nënkuptuar që është një nga ish oficerët e policisë, Hekuran Marku, kishte disa plantacione, ishte po ashtu një herazi, përveç se kishte sekuestruar këtë lëndë narkotike ndaj bashkëpunëtorve, të paktën duke ju referuar edhe dosjes së siguruar, përveç se ja kishte sekuestruar këtë lëndë narkotike bashkëpunëtorve të tyre në trafikun e drogës, po ashtu nga dëshmitari mbrojtur del se Hekurani, duke nënkuptuar Hekuran Markun, kishte plantacione me kanabis të cila ka bashkëpunuar me personat të tjerë në këto plantacione me kanabis në zonën e Memalia. Kanë qënë disa si përfaqet të ndryshme të mbjela me kanabis në zonat të pylzuara. Madje në një rast, edhe vetë dëshmitari imbrojtur, konkretisht Ferhat Ajdini, ka pohuar se kemi shkuar në zonën e Memalijajt për të parë këto plantacione. I pranishëm si pas tyre ka qënë edhe një shtetas italian, përveç ish oficerit të policisë në fakt Hekuran Markut, ka qënë edhe një shtetas italian i identifikuar si Pingjo. Nga ana tjetër, po ashtu në dëshmin e dëshmitarit të mbrojtur të drejtësisë, thuhet se këta persona, si shtetasi italian, ashtu dhe Hekuran Marku, kanë biseduar aty ku ndodheshin në këto plantacione, kanë biseduar edhe me punëtorët e Hashashit. Kanë qënë disa punëtorë për të cilët dëshmitari mbrojtur shprehet se merrnin nga 10 deri në 15 euro për dit. Ndërko, Fabiola, po ashtu në dosje, ka mjaft të dhëna, mund temi të mbledhura dhe të siguruara nga ana e prokurorisë posaçme SPAK, lidhur me nga kërkesat të ndryshme që janë kryer që nga viti 2016, duke qënë se në disa episodet të ndryshme që nga 2016 deri në 2020 janë rreth 6 ton kanabis të cilat janë sekuestruar, madje në një rast ka qënë, po, 6 ton. Më dëgjon? Po, Fabiola. Deri tani shpjegove rolin e gjithë secilit në këtë organizatë kriminale të trafikimit ndërkombëtar të lëndëve narkotike, edhe se çfarë ata kanë pretenduar dhe kanë deklaruar dhe pjesë të dëshmisë të tyre. Hetimi ka nisur në 2018-2016, në mos gaboj, 2018, ndërkohë që fal dëshmisë apo bashkëpunëtorëve të drejtësisë. Megjithatë, ditën e sotme kanë dalë emrat e tyre, gjë që në fakt nuk është e drejtë dhe nuk lejohet me ligj. Ato kanë një mbrojtje dhe duhet të ruajnë sekret përgjithmonë, le të themi. Kanë dalë emrat e dëshmitarëve dhe bashkëpunëtorëve të drejtësisë. Kush e mban përgjegjësinë? Si vjen më tej hetimi? Apo a do të nisë një hetim të organeve dhe personave përgjegjës të kësaj dosje, të cilët kanë nxjerrë emrat e dëshmitarëve të mbrojtur?
Po, Fabiola, në fakt, pritet për të parë nëse Prokuroria e Posaçme SPAK do të ketë një verifikim apo një hetim zyrtar të personave, apo edhe me akuzën e nxjerrjes së sekretit hetimor, duke qenë se edhe në këtë rast, si dhe në shumë raste të tjera, janë bërë publik tashmë edhe emrat e personave dhe bashkëpunëtorve të drejtësisë, kryesisht këta janë persona të cilët që nga viti 2016 dhe në disa vite të episode të ndryshme kanë trafikuar dhe kanë qenë një nga personat kyç që kanë pasur rolin e personave që kanë trafikuar dhe kanë dërguar lëndët narkotike në kilogram të ndryshëm. Ka pasur raste kur këto ngarkesa janë çuar qoftë nga ana toksore apo edhe nga ana detare në drejtim të Italisë kryesisht. Për sa i përket grupeve kriminale. Pritet për të parë nëse do të kemi një hetim tashmë nga ana e prokurorisë posaçme SPAK për atë të nxjerrjes së sekretit hetimor dhe të gjithë këta persona, të 5 persona të cilët akuzohen edhe si pjesë e kësaj dosje, por tashmë kanë statusin e të penduarit të drejtësi, momentalisht në fakt dhe aktualisht ata ndodhen në shtetin italian, aty ku kryesisht janë marrë në pyetje gjatë vitit 2017. Kur është bërë dhe një nga operacionet, duke qenë se ky operacion, operacioni i koduar shpirti, i ndodhur 3 ditë më parë nga ana e policisë, por edhe prokurorisë së posaçme SPAK dhe agjentëve italianë, është vazhdimsi dhe i dy operacioneve të tjera, shefi dhe kulmi në 2017 dhe 2020. Dhe pikërisht në këto dy operacione janë arrestuar dhe bashkëpunëtorët e drejtësisë që kanë zbardhur po ashtu dhe këtë rast të trafikimit të lëndëve narkotike. Një pjesë të cilëve kanë nxjerr në fakt në pa jo vetëm emrat e apo jo vetëm emrin e prokurorit Maksim Sota apo edhe të zyrtarëve të policisë, por edhe të funksionarëve publik siç ishte ai i rastit të në zyrtarit në Kavaj, në fakt konkretisht Sajmir Kurti. Kur sipas dosjes thuhet se pikërisht ky person është takuar fillimisht me një nga dëshmitarët e mbrojtur të drejtësisë në momentin që vet Kurti ka qenë në ambientet e spitalit të Durrësit dhe është një me mas siguri arrest shtëpie në fakt, ndjes arrest në burg, por për shkak të gjendjes së tij shëndetësore është shtruar në spital. Dhe ky person sipas dosjes hetimore është edhe një nga krerët apo një nga personat që kishte disa sasi të lëndëve narkotike. Gjensila Kodra, të falenderoj për këtë raportim të gjatë, detajuar dhe me informacione nga dosja hetimore pse i përket pikërisht këtij grupi kriminal. Unë të falenderoj, të repun të mbarë pasi seanca ende nuk ka përfunduar dhe do duhet të presësh deri në përfundim të saj.